Përshëndet jam Misa të dashura dhe ju miq që po na ndiqni në valët e radio televizionit Ora News. Sot do të pyesim se çfarë kemi përgatitur sot. Para se të tregojmë, duhet se kam vënë ujin në zjarr edhe do hedh makaronat. Okej. Okay. Kam zgjedhur makarona penne për sot, më fal. Okej, okay, po. Ne kam 100 lek makarona këtu. Siç e pe dhe vet, janë makarona penne me një salcë pesto për speci, jo më buzilogu. Zakonisht, salca pesto bëhet me buzilog, bëhet me avokado, kurse unë kam zgjedhur sot salcën pesto speci, e cila bëhet me speca të pjekur dhe qëruar. Pra janë pjekur specat në zjarr dhe e shequr e lëkura e zezë. Mundet amisat ta blejnë gati nëse përtojnë t'i bëjnë specat, janë kamenoza në ujë që mund t'i blejnë gati në supermarket. Kam ca të mbetura, jo mbeturinë, të mbetura, dy file të pule, po? Pra ideja është që në këtë recet të bëjmë një recet tjetër me pjesë të mbetura. Pra në qo se kemi një gjysëm pule të pa konsumuar nga dita e djeshme, ne mund të ta konsumojmë, kemi një makaron me pesto speci dhe brokoli. Atëherë, dhe lule lakër. Lule lakër se më i ke utruri. Gjithmonë jam ja pasionuar mas brokolis, kështu që e kam vënëre. Okej. Okay. Atëherë kemi pjesë të recetës lule lakër. Receta origjinale ka fara pishe, po janë 10.000 lekë. I duk. Kështu që unë kam zëvënsuar me tajlandeze, arrakeshi, pra më kishin mbetur nga një recetë tajlandeze, kështu që të bëjnë të njëjtën punë, një njëjtë funksion, me shijen ndoshta pak më të mirë. Dhe më të lirë. Dy thelpi urdhër, një lugë gjelle me bozilok të tharë, dy lugë gjelle vaj, një gjys limoni për të marrë një lugë apo një lugë gjys lëng, 6 apo 7 speca të kuq të pjekur, djathi parmezan për të rregulluar pjatën në fund fare, kam piperin e bardhë dhe kripën. Atëherë, pa humbur kohë, unë do filloj të bëj një marinimin, gjithë kjo do shkoj në një vend, kështu që mund t'i edhe këtu. Piperin e bardhë. Lëngun e limonit, pra gjysëm limoni, lëngë. Dhe me kujdes do fusim specat, kjo blenderi. Atëre, fikë që gëzërin. Pra ujë ndimon në grirën e specit, nëse do të dalem jo fort të longshme, pra do të dalem mangot, atëre specit ngjire të sot atë sot. Ndem e një anë dhe merem me filetën e pulës, të cilën unë kam skuqur para pakisht për të bërë të recetë. Por, originali kësa recete është me mish pule të mbetur nga, si shtash, nga dita e djeshme. Atëre, do shofë se si përshkon në... Do më ndjekës ti mua? Hajde dhe ti! Edhe dhe ti, mo! Pa, hajde të shkretën, të mbjull të mendjes. Atëre, shofim makaronat besoj se si janë bërë, duan edhe
janë akoma të forta, besoj. Mund duan dhe 2 apo 3 minuta. Dhe kjo është koha perfekt, për arsye se këto 3 minuta do hedhim dhe lulin e lakës. Ose brulin e lakës. Kjo do na uli pak temperaturën. Po? Por, do zinë të dyja në një dhe kohë. Pra, makarona pene, nuk është thënë pene, po ne kemi zgjedhur penen, me që janë... Unë i përqej, janë mënyra shepi që kanë, apo forma që kanë, më tërheq. Okej, okay, atëre kronometrin. Ku ki kronometrin? S'kam. Okej. Okay. Pak vajtë lute? Po. Zjarin dhe filetën e pulës. Mund tjetë qëfar do lojë, si shtash. Po. Salcën dhe atë lugën e... Pa tjetër. Lugën të lutën. Po. Dhe peston. Do merem dhe me ty o kapak. Do merem. Pra, direkt nga kjo blender i kuti... si që kjo? Blender. Blender është ai që grinë, po kjo... Spe gjithë do demërin. Apo... Grirëse? Edhe grirëse është blender. Po, aty... Aty më të lojë, që më... Faktikisht, më duhet pak ujtë. Po. Kjo mund shkoj ke mani. Jep mani dhe? Po, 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 po. Eva mani, pra. Okej. Okay. E kemi marrë 100% salcët. E kuptova tashmë. Tashti, vazhdo programin. Pa tjetër. Se unë jam duke u marrë pak me këtë salcën që pas ka marrë një ngjyrë fantastike. Nëse salca do trashet, kemi të lëngu të fantastik. Lëngu i makaronave nuk është lëng do si do, po është më vlerë. Është është pak më i trash. Një pirun po. Dhe duhet të shoh si po shkon lule e lakrës. Që ka pak e fortë. Edhe një minutë, ndoshta. Ngjyra fantastike. Të lem të zi, tamam. Figim nuk po rakordojmë me kohën, për arsye se brokoli që ka kokë fort. A e lule lakra, moj? Brokoli, se ma o që e truri me të brokolin. Duhet kishim përdorur brokoli në të brokoli është më i butë, bëhet më shpejt, edhe rast tjetë dove në brokoli. Dente. Ashtu si shduan, besoj edhe lule e lakrës, tashme kaloj minuti. Okej, okay. Faleminderit. Më dojtë dora.
hedhim avash nga avash, se për para se digjemi, që që më ndimo nëse kam dhe i nga to ndimë të shpejt. Ok, bëj një përzgjirë dhe qojmë se si i shkon përzgjirëja kaq makaronave sa kemi. Nëse kishim pak më shumë speca, po? Besoj se kjo është sasia e duhur e makarona. Mund të shtojmë edhe pak, por e lëm pak më kremoze. Kështu që jes ka mbetur shumë. Faktikisht unë kam shtuar çik më shumë se ishin 200-300 gramshe, pra janë rreth 600 gram. Besoj se këtu do të jetë duhet 500 gram. Unë kam vënë 600 gram makarona, kështu që më rezulton se salca nuk është mjaft për 600 gram. Pra, 6 speca janë në mjaft për 500 gram. Okej. Okay. Fillimisht do të jetë pak djath parmezan këtu, të kusurin në pjatë. Ti kur e djathin shpisje, të shuar? Unë nuk i bëjt o stilet e tua, Shqiptit. Jo, kjo është stili vjetër. Stili vjetër, o? Ok. Gjallisht në pjatë, në tavolinë dhe më ndish, ti edhe ti. Ikim. Pjatën urdhëro. Ose jeni gati dhe unë gati jam. Pa? Tani që aroma ndryshuan në sipërfaqen e kuzhinës. Kemi thënë jo rënkime. Jo rënkime. Ja. Jilet tre herë para buke dhe mas buke. Okej. Okay. Atëre, Lori, kjo ishte receta për sot. Për te i pak u morë me që kryp dhe që kjerë. Kemi dhe një makaron me 5 speci dhe me djath parmezan. Po. Kjo ishte për mua, ishte e mbaruar. Radha jote, Lori. Po, së më bërë kjo mua, prapë. Po provojme, provojme. Apo është ndoshë është? Në 100% shi e speci. Një arom e specit fantastike. Unë dje dhe atë aromën në bazilokut, që i ka thyrë pak, dhe aroma e djathit gjithashtu. Seriozisht unë ndje të gjitha aromat, edhe më duket sikur ndje dhe erën e limonit për më tepër. Ja, vesh e kotë nuk. Jo, unë ndje për vetën time. I ka dhënë pak atë më thrasi limoni, po du të them që është një recetë kretë thjeshtë, dhe recetë që ambisat mund të praktikojnë në shpitë të tyre. Sidomos, kur kemi ushqimet të mbetura. Me ushqimet të mbetura, ma më lezove trurin moj. Okej, okay, atëre nuk në mbetit gjithë tjetër, vetëm se të ndajme ambisat. Miru pafshim nesër. Pafshim.